nuk është si më përpara. Do të thonë, pandemia ka ndikuar negativisht, po edhe pozitivisht në këtë aspekt. Gratë, vajzat e tovare janë shumë merren me veten. Shumë i kushtojnë rëndësi vetes, si aspektit fizik, edhe asaj emocional dhe mendor, dhe punojnë shumë për këtë. Dhe nuk është një që është një tabu ose që paragjikohemi se merrem me fitness, jo. Jo. Sa e kam pasur të vështirë t'ju besojnë veten e tyre, pra trupin e tyre, në fillimet e juaj, sepse tashmë që është treguar një sukses si fitness trainere, besoj e kanë shumë më të thjeshtë edhe dëgjojnë nga njëra tjetra për të ardhur dhe trajnojnë me një besim më të madh, por në fillim sa ka qenë e vështirë që t'ju besojnë veten të vinë të bëjnë ushtrime me ju? Nuk mund të them se ka qenë e vështirë, nga që mund të tovam një si sportiste, edhe duke pa jentime, pa jentime, gjithmonë motivohen. Edhe puna, fillimet e para të palestrës, jam befasuar dhe vetë nga besimi klienteve, që aqë shumë e kam frekuentuar palestrën time, lloj-lloj kategori të femrave. Kjo më ka befasuar dhe kjo më ka dhënë një vetbesim më të madh për të bërë këtë punë. Po ka dhënë një shtytje më të madhe. Një shtytje më të madhe për të punuar.